Shumica e qytetarëve të anketuar në të gjithë bashkitë e vendit për barometrin e sigurisë renditen si kërcënimet më të mëdha ndaj sigurisë së Shqipërisë krimin e organizuar, papunësinë dhe korrupsionin. Ata I shohin korrupsionin dhe krimin e organizuar si pengesat kryesore për integrimin e vendit në bashkimin evropian. Autorët thonë në studim se për vitin 2020 ka një rënje të konsiderueshme të përqindjes së qytetarëve që mendojnë se lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar do të forcohet me krimin e SPAK-ut dhe se efektiviteti I gjykatave do të rritet pas reformës në drejtësi. Perceptimi I gjerë I të anketuarve është se institucionet e drejtësisë, prokuroria dhe gjykatat janë të korruptuara dhe të varura nga politika, ndërsa institucionet e sigurisë që shihen si më të korruptuara nga një pjesë e madhe e qytetarëve janë doganat, policia, shteti dhe ushtria. Sipas studimit, 2/3 e qytetarëve mendojnë se policia nuk I respekton të drejtat e njeriut në punën e saj, ndërsa 3/5 e tyre mendojnë se policia e shtetit nuk I trajtojnë qytetarët në mënyrë të barabartë. Shumica e qytetarëve mendojnë se institucionet e drejtësisë dhe ato të sigurisë janë të varura nga politika në kryerjen e funksioneve të tyre. Barometri I sigurisë thotë se gjysma e qytetarëve nuk kanë besim tek qeveria dhe gjysma tjetër po. Kjo ndarje është edhe tek besimi tek institucionet për menaxhimin e pandemisë COVID-19. Sipas studimit, afro 2/3 e qytetarëve mendojnë se pandemia COVID-19 ndikoi negativisht në sigurinë e vendit dhe pjesa dërmuese thanë se pandemia do të ndikojë negativisht edhe këtë vit në Shqipëri, në rajon dhe në Evropë. Qytetarët mendojnë se parlamenti nuk ka mbikëqyrur sa duhet institucionet e sigurisë dhe mbi 70% e të anketuarve duan që ky kontroll të forcohet. Si kërcënime për sigurinë e vendit, ata shohin edhe ndotjen e mjedisit, fluksin e migrantëve të huaj, terrorizmin përplasjen me fqinjet dhe ekstremizmin e dhunshëm. Një numër më I madh qytetarë si perceptojnë luftën midis shteteve, terrorizmin, krimin organizuar dhe korrupsionin si kërcënime kryesore edhe për sigurinë e rajonit Ballkanit. Shumica e të anketuarve besojnë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Gjermania ndikojnë pozitivisht për sigurinë e Shqipërisë, ndërsa Rusia dhe Irani kanë ndikim negativ për sigurinë e saj. NATO dhe Bashkimi Evropian shihen prej tyre si mbështetës të sigurisë së Shqipërisë. Pjesa më e madhe e qytetarëve thonë se antarësimi në Bashkimin Evropian do të ketë ndikim pozitiv për sigurinë e Shqipërisë dhe qytetarët shqiptar mbeten optimist lidhur me këtë antarësim në Bashkimin Evropian. Për zërin Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.